Dua të shfrytëzoj njëkohësisht këtë rast për të theksuar duke përcjellë ngushëllimet për humbje tragjike të jetëve në Kumanov dhe duke dënuar dhunën se kriza që ka përfshirë Maqedoninë nuk duhet lejuar të përshkallëzohej më tej. Bu vesileyle Kumanova da hayatlarını kaybeden için başsağlığı dileklerimi sunarım ve şiddeti kınıyorum. Çünkü ve şunu belirtmek istiyorum, Makedonya'yı kapsamış kriz bu daha da tırmanışına izin verilmemelidir. U bëj thirrje aktorëve ligj zbatues të jetojnë sa më parë dhe të zbardhin shpejt e plotësisht këtë ngjarje plot hije e paqartësi që ka tronditur thellë jo vetëm Kumanovën dhe qytetarët e saj të pafajshëm, por gjithë rajonin dhe partnerët ndërkombëtar. Sadece Kumanova'yı ve masum sakinlerini değil, bütün bölgeyi ve bütün uluslararası ortakları derin bir şekilde sarsıtmış, bu olayı tam açılığa kavuşturma çağrısında bulunuyorum. Po kështu, bëj thirrje për frenimin e menjëhershëm të përpjekjeve për ta shndruar këtë episod të paqartë, gjithsesi të izoluar, në burim konflikti të paqen ndër etnik, dhe në vënd të saj, për qëndrimin energjive në zgjidhjen e të gjitha çështjeve me spalve, me dialog, përfshirë zbatimin e plot e pa e kujvok të marveshje sohën. Bu belirsiz olayı frenlemek için çağrıda bulunuyorum ve aynı zamanda Ohrid anlaşmasının herhangi ikileme olmadan tam olarak uygulanmasını, diyalog ile halledilmesine çağrı yapıyorum. Ju gjendemi pra në solidaritet të plot, qytetarëve të Kumanovës, të cilët ende në orët e ankthit dhe pasigurisë për jetën dhe pronën e tyre, duke apeluar për vetë përmbajtje, qetësi dhe maturi në përballimin e kësaj situate teje të vështirë. Hayatları ve mülkleri güvensizlik içinde bulunan, mahpus yaşayan Kumanova vatandaşlarıyla tam dayanışma içinde bulunduğumuzu belirtmek istiyorum. Ashtu siç i rikonfirmova kolegut Erdoğan, Shqipëria mbetet e vendosur për të punuar me të gjitha vendet e rajonit në shërbim të paqes, sigurisë, stabilitetit dhe begatis të gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor. Meslektaşım Erdoğan'a teyit ettiğim gibi Arnavutluk bütün Batı Balkanlarda barışın, güvenliğin, istikrarın ve müreffahın lehine bütün bölge ülkeleriyle beraber çalışmaya kararlıdır.